Nata ndrimit viteve nuk ka kaluar pa incidente në Shkodër. Shërbimi urgjencës pranë Spitalit Rajonal të Shkodrës ka qenë në gatishmëri për t'i ofruar shërbimin e dur të gjithë pacientëve, ndërkohë që mjekja e urgjencës ka theksuar se rastet nuk kanë qenë të pakta. Rastet emergjente drejt urgjencës janë 3 raste që kanë ardhur me 2 raste me amputim të gishtave, njëri me amputim 5 gishtave, tjetri një gishtë, tjetri me një gërvishtje të lehtë. Raste të tjera janë helmime, intoksikacione, gastroenterite, që e përballueshme për urgjencën. Në rast tjetër s'kena pas shumë deri tashti pakten. Problem tjetër s'kena pas, çdo gjë në rregull, urgjenca nga dëshmëri. Asnjë problem me ilaçe janë në rregull. Me tana do më thonë, s'kena pas në problem. Ju ora e gëzuar vitin e ri, e përshëndeston popullin e Shkodrës. Policia e shtetit ka qenë në gatishmëri në natën e ndrimit viteve, ndërkohë që shërbimi i përforcuar do të vijojë deri në datën 4 janar.